Këta janë fëmi dhe të rinë me aftësin dryshe apo special, pjesa me ma dhe tyre janë brektisur nga familjarët dhe janë strehuar në qëndrën rezidenciale në durës. Kamera i bisi News i në orët e para të mëngjezit të sejntes dhe pan nga se si po i kalojnë këto dit izolimi, janë gjithsej 32 përfitues që së bashku me 6 punonjës nuk kanë dali ashtë dyerve të rezidencës prej 4 javësh. Tereza Koqë është infermirja që kujdeset vazhdimisht për ta, 24 orë në 24 me gjithë vështirësi që mund kemi, përfitimi i këtyre fmive është në maksimum, dhe ne jemi munduar që gjatë kësaj periode që ka qenë një periode një fe vështirë për të gjithë, si për gjithë edhe neve kemi bërë të pa mundrën që këto fmi të mos ndjehen që janë të vetëmum. Ne i kemi plëcu të gjitha nevoja që kanë pas të fmi, me të gjitha programe që kanë pas me aktivitete, me të gjithë, nuk i ka mungua asë gjënë gjatë periode kësaj karantine që është vendosër. Tereza, si dhe kolegët e saj, janë në merak për familjarët e tyre që në këto ditë vështira nuk ju gjendën do të pranë. Familja është në shpi, por me anë të telefonit, me anë të kam, e, jemi lidhë me telefon, me tuk e i padhen sk, në përmjët për telefonit. Meraku është i madhë për familjet, por e kemi kaluar duke u marrë me fmitë. Vecë lojrave rëgëtuse në këtë qëndër fëmijët dhe të rinjët e moshës 5-25 vjeqë, por marrin të rajtime psikosociale dhe disa m pasi shkolla prej datës 9 mars ka mbyllur dyert